Avokati i popullit Tigli Toto Zani në ditën në ndërkombëtare për t'i dhënë fund pandoshkueshmërisë ndaj krimeve kundër gazetarëve, ka shprehur solidaritetin për punën e vështirë, lodhjen për kushtimin e gazetarëve dhe gjithë punonjësve të medias në misionin e tyre të shenjtë për informimin e publikut. Avokati i popullit Zoti Igli Totozani në ditën ndërkombëtare për t'i dhënë fund pandyshkueshmërisë ndaj krimeve kundër gazetarëve, shpreh solidaritetin për punën e vështirë, lodhjen për kushtimin e gazetarëve dhe të gjithë punonjësve të medias në misionin e tyre të shenjtë për informimin e publikut. Avokati i popullit i bashkohet thirrjes së Kombeve të Bashkuara drejtuar qeverive, shoqërisë civile, medias dhe të gjithë të interesuarve në zbatimin e ligjit për t'u bashkuar në përpjekje globale për t'i dhënë fund pandyshkueshmërisë ndaj krimeve kundër gazetarëve. Është detyra jonë që t'i mbrojmë misionerët e fjalës së lirë. Është detyra e çdo shteti të parandaloj dhunën ndaj gazetarëve dhe të krijoj atyre ambiente të sigurta pune, në mënyrë që të ushtrojnë lirisht me korrektësi dhe pa anshmëri profesionin e tyre. Të godasësh një gazetar është një lloj si të ngresh dorë mbi demokracinë dhe lirinë, ndaj ky është një akt që duhet të ndëshkohet sipas ligjit dhe fajtorët nuk duhet i shpëtojnë drejtësisë. Por edhe largimet e padrejta nga puna apo kërcënimet ndaj gazetarëve janë akte të dënueshme që cënojnë parimet themeltare të drejtave të njerëzit dhe të lirisë së shprehjes, tha avokati i popullit Zoti Igli Totozani. Organizata e Kombeve të Bashkuara shpalli 2 nëntori si ditë ndërkombëtare për t'i dhënë fund pandyshkueshmërisë së krimeve kundër gazetarëve, për të kujtuar vrasjen e dy gazetarëve francez në Mali në 2 nëntor 2013. Viti 2012 u konsiderua si viti më i përgjakshëm ku humbën jetën duke raportuar 123 gazetarë në botë.